Pritje si erdi fundi dhe Luiz Eli nuk ka nërmëndë ndalet sa i përket pasionit të ti më të matë muzikës. Pas i publikoj dy shoca me Donald Veshaj tani është momenti për një këngë solo, ku duke se është në zhanërin e baladës. Vet Luizi ka lajmëruar fansat për mes një Instastory. Përjetësisht do tjetë titulli i këngës i cili do të publikohet gjatë ditës së sotme.